Kastriot Preci, efektivi policie si plagosur mbrëmjen e së martës në Malësi të Madhe gjatë një aksioni është qëlluar nga një arratisur nga burgu. Si pas policie, si dënuari për ngjarjen është Kristian Lumaj, i cili pasi mori disa ditë leje për të dalë nga burgu nuk u kthye më. Kristian Lumaj vuan të dënimi në burgun e Fushë-Krujës, ndërsa pasi theu lejen duke u arratisur, dyshohet se kalon të kufirin e Malit të Zi duke kryer vjedhje në vendin fshinjë. Ndërkaj si pas policist nuk djetë nëse kanë qënë edhe personat të tjerë që kanë qëlluar drejt efektivëve të policis. Kastriot Preci është qëlluar me breshëri Kalashnikovi, ndërsa po kryen të shërbimin. Ngjarja e rëndë ka ndodhur rreth orës 10 të darkës, ku Preci së bashku me një koleg janë nisur drejt shinave të trenit në Bajz, ku kishte sinjalizime për grabitje në një banese. Në momentin që kanë mbërritur pranë shinave të trenit dhe kanë zbritur nga automjeti, në drejtim të tyre është qëlluar pa paralajmërim me breshëri Kalashnikovi. Përpasoj ka mbetur i plagosur në krah efektivi policisë së rendit të komisariatit të policisë së Koplikut, Kastriot Preci, 45 vjeç, ndërkohë dy punonjësit e policisë janë kundërpërgjigjur sulmit me armë të tre personave duke qëlluar me pistolet. Në këtë moment, tre autorët e krimit janë tërhequr, ndërsa dy efektivët e policisë kanë kërkuar përforcime. Me të mbërritur forcat e policisë nga Kopliku dhe Shkodra, 45 vjeçarit është dhënë ndihma e parë dhe është dërguar në urgjencën e spitalit rajonal të Shkodrës, ku edhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën.